Did you know me just pictures the best five secret king rugas? Fucking here's no canoli per just car pom for me e pori. Tu bo kill a man, that lack of bona millionaire in black, purple jungle crack, then the poor and jet, poor I meant. Në milion a kohëve të krej Kosova jënë dure për atë që në buhe në orë to e të në për autostrat 200 orë ja, ja me distrukte s'tu pështlajf si ku kingi rrugës slafin hesh nuk e nali për qatë për gjithka për më thoni një i pari dubo kila me lek u buna milionerin bet për ku gjo nuk pret ri me porën gjep pare me miliona kvalet krejt Kosova jën dore pera që nuk buen hor tu et në për autostratë 200 orë milionerin bet për ku gjo nuk pret Të këtu në petë, rëmë e pare në gjepë Pare me miliona kallët për Kosova Jënë dore e pera që nuk buen hërë Tu esë në për autostrasë 200 orë 200 orë Ja, ja